shkruan Agron Gjekmarkaj. Ashtu si zog dreqit mbeta në shtëpi mes dilemash, Saliani si tribun nga Mejdani më nxirrte gjuhën e ekran. Sillej si ai që njeh kahjen e historisë dhe dertet e Miletit, më plasi shpirti. Një ditë historike si kjo e gjeta veten thjesht dëshmitar. Gjykata është mbledhur për të vendosur mbi fatin e PD-s. Në bulevard zien revolucioni. Në gjykat halli, kush ta marr? Skuthi që s'ka asnjë merit apo doktori 80 vjeç që e bëri. Ndonjë si unë mendojnë që PD është e njerëzve që e mbajtin gjallë as e skuthit, e amanetçarëve të skuthit jo, as e babës me familje me djalë dhëndre kushërinj që e kanë bereqet e pronë pa i heq asnjë merit. I dua shumë Tropojanët, Besnik Mustafain mbi të gjithë, Isuf Çelën e shumë të tjerë. Kanë shumë merita, po demokracia dhe djatha nuk është zeje vetëm e tyre, është e tyre, sa që është e vlonjatve, fjerakve, shkodranve, korçarve, po kaq, PD nuk duhet mbetet në një lugin dhe krahin. Skuthi s'ka njerëz as pak veç çdo perime poshtë përpjet. Baba ka jo pak, por gjithnjë e më pak e të lodhur. Edhe sot jo aq sa më e mërzit Gazep Qafirin, atë të paudhin kryeministrin që na ka bë zëherr si plasuri i pahajër. Fjalimi i kryezëvendës liderit më emocionoi shumë, sikur të fliste edhe Albana e ca të tjerë sa do gëzohej njerëzia. Sali Berisha e di çfarë vlen e jo, po është në fazën e ripërsëritjes që i duhen Besnik dhe ushtari, do ata dreqëri ka qef dhe këtu është flirti me Enver Hoxhën. Dy lot tek dëgjoja morën rrugën e zemrës dhe më qullën syt. Fuqia intelektuale e mendimit jo është e Gazep. Kjo është PD-së nesër mes mendova. Ajo u rithemelua me elitën e vendit përreth si në 10 orë 90 ku e vërteta quhet tradhti dhe shitje. Ky folklor i mbulon si klir realitetin. Mira i popull që ka nevojë për një hero. Doktori Burrizoti, personalitet, është bërë hero 3 herë, boll më duhet pushoj. U nisa me shkrua kronikën e djeshme, pjesën e dytë, po televizori më ndryshoi disi temën dhe vendosa të aktualizohem. Ndërkohë një seri e revolucionit mbaroi, deshi madh i Zot në paqe e papotere siç revolucioni modern e lyp. Shëndeti e zbukuron njeriu, thoshte ai që rata Lenin. Shëndetin të kemi pa të tjerat vin ngadal ngadal. Skuthin ai e zgjodhi për vese jo për virtyte, me dashje. Mirë ti bëhet, prish shigarën dhe u partin. Skuthit punon qindin, firauni dhe opozita, ja është tani lesharapi, nëse kush mundet në vesin e ti dhe të tjerë tërhiqen nga ambicjet e pa fret, çdo njëri normale u dhejsh opozitën e bën atë. Shqiptarët po e presin, doktori dhe skuthi po e mbajnë peng një në gjukate, shumë të tepër se kaq po vrasin shpresën e ndryshimit e qytetarët, sa ego, sa turp, sa faj, babe bir, skuth, po vrasin opozitën, investimin e gjysmës së Shqipërisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.